Zonja dhe zotëri deputet, ju lutem që t'i zini vendet e juve me qëllim që ta konstatojmë kvorumin dhe të fillojmë seancën. Të nderuar deputet, në salë janë 41 deputet, i hap punimet e seancës së jashtëzakonshme të Kuvendit Republikës së Kosovës sipas anit të ditës nga kryesia e Kuvendit në mbledhjen e mbajtur me 12/11/2018 me kërkesë të kryeministrit të Republikës së Kosovës, zotit Ramosh Haradinaj. Filloj me ranin e ditës si në vijim. Shqyrtimi i pakos së ligjeve për sundim të ligjit dhe agjendën integruese evropiane. E ka kërku fjallën për procedura, apo se di për shka, zoti Arben Gashi. Nderuar kolegë deputet, kjo është një seancë e jashtëzakonshme e ftuar nga Kryeministri i Republikës Kosovës. Ne dje në Komisionin për Legjislacion kemi pas një takim me Kryeministrin dhe kemi pas të paktën një pajtim. Meqenëse se kërkesa për seancë e jashtëzakonshme nuk është shumë e saktë, ne kemi kërkuar sqarim se çka po kërkon ai dhe na është thonë që kërkon që të trajtohen në leximin e dytë 4 ligje që kanë të bëjnë me agjendën evropiane të integrimeve, të reformave. Dhe ne kemi thonë dhe kemi konkludu bashkarisht se kryeministri nuk mundet me thirrë seancë jashtëzakonshme për lexim të dytë. Është jashtë kompetencave të kryeministrit dhe konsiderohet shkelje e autoriteteve përgjegjësive kushtetuese të Kuvendit të Republikës Kosovës. Dhe përpasoj i kemi kërkuar që kryeministri të njoftoj kryesinë e Kuvendit dhe kryetarin e Kuvendit që tërhiqet nga seanca dhe ai është pajtuar që do të tërhiqet nga seanca dhe të njëjtën kohë Komisioni për Legjislacion do të shqyrtojë me prioritet këto projektligje, do të propozoj amendamentet cilat janë përgatitur dhe do të kërkoj nga komisionet tjera mundësisht të shqyrtojnë me prioritet po ashtu. Në të njëjtën kohë Komisioni ka marrë vendim që t'i drejtohet me një letër kryesisë së Kuvendit ku e njofton për rëndësinë e këtyre projektligjeve dhe i lut që mundësisht ta trajtojnë në një kohë sa më të shkurtër mundshëm në një seancë që ta aprovojë këto projektligje. Por konkludimi kryesor i komisionit bashkërisht me qeverinë dhe kryeministrin është kryeministri në kompetencat e tij nuk mund të thirrë seancë të jashtëzakonshme për lexim të dytë të ligjeve. Është kompetencë ekskluzive e Kuvendit. Pra, demokracia funksionon kështu. Kryeministri propozon, ka drejtën e propozimit të ligjeve, ka drejtën edhe me thirrë seanca të jashtëzakonshme, por jo seancë të jashtëzakonshme për lexim të dytë të projektligjeve. Prandaj, kjo seancë sot nuk ka objekt dhe nuk duhet të mbahet si e tillë. Faleminderit. Faleminderit, zonja Albulena Agjiu, kryetare e Komisionit për Legjislacion. Ju faleminderit, po mundohem që t'i përmend disa çështje që kanë të bëjnë me seancën
e sotme, e para përdorimin e standardeve të dyfishta në kohën kur opozita kërkoi seanca e zakonshme për ndalimin e kësaj ndërmarrjes së rrezikshme të presidentit Taqi, as nuk u hap seanca sepse s'janë në salë 61, ndërsa sot me 40 ca hapet seancën. Pra kjo dëshmon që kur ju përshtatet e hapni, kur si përshtatet nuk e hapni seancën, dhe natyrisht kjo është shumë problematike sepse kuvendi nuk është i koalicionit, kuvendi është i gjithë deputetëve të kuvendit, sepse ne jemi këtu përfaqësues të popullit. E dyta, ka një mungesë të vazhdueshme të planifikimit dhe përgatitjes, madje kjo është ndruar si sëmundje e pashërueshme e kësaj qeverie, por edhe kryetarit kuvendit. Në vend që sot të kishim një koordinim, ose të vinim këtu me një koordinim ndërmjet qeverisë dhe kuvendit, sot jemi në seancë me këtë rendite, ku thuhet shqyrtimi dhe miratimi paketës së ligjeve, as nuk është shkruar mirë, që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit dhe agendën integruese evropiane. Cilat janë ato? Cilat janë ato projekt ligje që ne sot duhet t'i shqyrtojmë këtu? A kanë emra? Ne si komision mund t'i dim, sepse i kemi pasur informacionet, por janë 120 deputet në kuvend Kosovës, nuk janë 10 sa i ka Komisioni për Legjislacion. Pra kjo është komplet jo serioze. Çështja tjetër është që është e vërtetë që sipas Kushtetutës Republikës Kosovës kryeministri ka të drejtë që të rrasë seancë zakonshme, por ne konsiderojmë që qeveria nuk ka të drejtë që t'i kërkoj kuvendit kohë të caktuar, sikurse aktualisht, për votim në shqyrtim të dytë të projekt ligjeve që janë pronë e kuvendit. Momentin kur qeveria e procedon në kuvend një projekt ligj, ajo është pronë e kuvendit. Dhe nuk mund të ndërhyjë qeveria në punën e kuvendit dhe t'i tregoj se kur duhet t'i miratoj apo jo ato projekt ligje. Kjo është shkelja edhe Kushtetutës Republikës Kosovës, ndarja e pushteteve, dhe këtu është shëndru dukuri kjo ndërhyrja në pushtete. Herë ndërhyjnë presidentin qeveri, herë presidenti në kuvend, herë në sistemin e drejtësisë, herë kryetari kuvendit në qeveri, duket vetja si kryeministër, dhe tash, dhe më thënë, ka një ndërhyrje të vazhdueshme që po bëhet në këto pushtetet si që janë të ndara në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Dhe tjetra është që Komisioni për Legjislacion, si që tha dhe Zoti Gashi, dje ka diskutu. Ne kemi pas një qëndrim të kryeministrit pas kërkesës që kemi bërë si komision. Po, tërhiqemi, ka thënë, nga kërkesa për seancë jashtëzakonshme, sepse nuk është e rregullt dhe nuk është kushtetuese kjo që është adresu. Dhe Komisioni për Legjislacion i ka bërë 2 shkresa. Shkresa e parë për komisionet funksionale, Komisionin për Integrime, Komisionin për Buxhet dhe Komisionin për të Drejtat dhe Komunitete. I ka kërku që 4 projekt ligje, që janë projekt ligje e që po i tregoj, sepse deputetët mund të mos e dinë, sepse nuk e kanë në rendite, projekt ligje për mbrojtjen e sinjalizuesve, projekt ligje për zgjerimin e kompetencave për konfiskimin e pasurisë dhe përgjegjësitë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe draft kodi penal. Këto janë që janë prioritet absolut. Dhe ne kemi përfunduar si komision të gjitha këto projekt ligje. Dje ua kemi dorëzu komisioneve funksionale. Ato pritet që sot të mblidhen. Prandaj seanca e sotme nuk ka objekt dhe nuk mund të shqyrtojmë asgjë përsa ne nuk kemi materiale. Dhe tjetra, sot është dashur të mbahet një seancë e jashtëzakonshme për skandalet e presidentit Taqi. Pra këtë tendencën që me zavencu Gjermaninë me Rusinë. Ne duhet me shqetësoj kjo aventurë e Hashim Taqit. Është skandal që ka po bën ai si president i vendit. Por këtë ndoshta do të kemi mundësinë ta diskutojmë të premten, sepse kjo është e papranueshme që ka po bën ai si president, duke tentuar ta zaventojë apo të krijojë marrëdhënie të re me Serbinë dhe Rusinë. Ju faleminderit. Faleminderit. Unë pajtohem që është gabim procedural, menoj se kërkon, është në parlament që i ka 60 deputet që i duhet kvorumi për ta fillu seancën, por parlamentet e krejt Evropës po e marë parasysh edhe Britaninë e Madhe, asë njeni s'ka nevoj për kvorum për ta fillu seancën. Kvorumi duhet me qenë votim. Tjera
deputet rinë për çështjet që janë të interesuar të diskutojnë dhe debatojnë, për çështjet e tjera nuk rinë, por sidoqoftë këto po ndodhin te ne, interpretimi mund të bëhet i gjithfashëm. I kemi rregullat, siç e dini që ne kemi drejt bëjmë mocion edhe në seancë, por duhet të ketë kvorum për të votuar mocioni. Edhe për të filluar një seancë tjetër me një rand ditës tjetër, edhe për të futur diçka në rand ditës, kështu që kjo është e vërteta, por zonja Haxhiu ju keni qenë në mbledhjen e kryesisë, edhe ka një proces verbal të mbledhjes kryesisë, ku pikrisht janë thirrë ata që e kanë thirrë mbledhjen dhe që kanë kërkuar në emër të kushtetutës, dhe ju asnjë fjalë se keni fol për me kundërshtu këtë praktikë. Prandaj tash është e vonë, kështu që unë në respekt të seancës kom nejt edhe kom marrë sot me marrë pjesë në seancë. Se di, unë tani po jo e fjallën kryetarëve të grupeve parlamentare qysh janë paraqit me radhë, pare i zotit Memli Krasniqi, pastaj të përgatitet Ahmet Isufi e Bilal Sherifi. Faleminderit nderuar kryesues. Realisht që ta thjeshtojmë pak situatën, na sot kemi ardhur këtu për shkak procedurave. Krejt e dim që jemi në qëtë salë dhe ata deputet s'kanë ardhur që sot seanca smahet, sepse na jemi pajtu tje që kjo seancë smahet, po për shkak të interpretimeve të rregullore, të procedurave, na kemi përfunduar sot tu. Në ora 3 e 15 minuta, kryeministri dje ka dërguar letër pas konsultimeve dhe marrëveshjes me Komisionin për Legjislacion që kërkon shtymin e kësaj seance, duke qenë se janë pajtu që seancën pastaj me eftu përmes kryesisë Komisionit për Legjislacion, kurdo që ata e konstatojnë që i kanë përfunduar punën ato projekt ligje prioritare, të cilat janë lexim dytë. Dhe e rrugës kish me qenë mos lehtësisht që ne dje të thërni mos edhe njerë kryesinë, se të konsultuar që në antarët e kryesisë që të mos vinim fare sot këtu, duke ditë që sot kemi ardhur me vonë që seanca s'mbahet, ose dikush me keq përdor këtë minutazh për me bë politikë. Kryeministri ka ftuar në seancë, unë besoj për vullnetit mirë, duke qenë se ato me të vërtet janë projekt ligje të cilat jemi vënë me i aprovu, dhe në këtë kuadër ka qenë një kërkesë e tij, por që po pajtohemi është dashur që ndoshta të vende në një formë tjetër. Tashmë kjo pajtueshmëri ekziston. Komisioni për Legjislacion e ka përfunduar punën me 4 projekt ligje që u përmendën, mbetet edhe komisione të tjera të përhershme me ekri punën e tyre, shpresojmë sot apo nesër, dhe që ndoshta gjatë kësaj jave ta mbajmë seancën dhe që të aprovojmë këto projekt ligje dhe në ndonjë tjetër nëse veç mund të mbahet. Andaj unë shpresoj që sot mund ta konstatojmë që është kërkuar shtyrja e kësaj seance nga kryeministri që fillimisht e ka kërkuar mbajtjen e kësaj seance, dhe që pastaj sot gjatë ditës apo nesër të merrem me vesh kur mund të ftohet një seancë e cila realisht ka subjekt dhe që ka renditës sakt edhe që dihet për cilat projekt ligje po vijnë. Për sa i përket aspekteve procedurale, kanë kaluar shumë muaj që na kemi në procedurën leximit dytë rregullorën e punës të kuvendit, do të ishte mirë që më përfundimisht të merrem me vesh dhe ta fusim në renditës, të bëjmë amandamentet apo plotësim ndryshimet e nevojshme dhe pastaj mos kemi paqartësi, a duhet me fillu një seancë me kvorum apo pa kvorum, a duhet me ftu një mbledhje në këtë rast apo në atë rast, po edhe në rastin sikur ky kur sponsorizuesi kërkesës në ndërkohë kërkon shtyrjen e seancës, a duhet me u mbledh këtu formalisht sa për me thonë që s'po mojmë seancë apo s'kish pas nevojë me u mbledh hiç, ka unë mendoj do të ishte më e drejtë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Dardan Sejdiu në emër të PSD-s. Regjia zotit Sejdiu fjallën. Dardan Sejdiut.
s'po të punon. Del folturët. Faleminderit regjia, më në fund. Sinqerisht është e pasqartë për secilin prej deputetëve këtu sot në sallë që jemi përveç atyre që keni qenë në mbledhjet e komisionit, pra, dje, është e pasqartë se për çfarë jemi mbledhur, cilat janë ato ligje. Disa, siç tha deputetja Haxhiu, mund t'i dinë, disa gjithashtu mund t'a dinë për vonesën, deri tash pse s'kemi ardhur në lexim dytë, por besoj që nuk është në rregull, që besa as korekte, që, si me thonë, përfundojmë në seancë nëse ekziston një kërkesë për shtyrje të seancës nga ai i cili e ka ftuar seancën. Rrjedhimisht, ne si grup parlamentar jemi ardhur sepse s'kemi pas njoftim për shtyrje të seancës, por sot nuk po shoh që kemi ndonjë arsye për të qëndruar më shumë në sallë, kështu që ju lutem si kryesues që ta ndërprerni seancën edhe të koordinohen grupet, komisioni, kryesia, kryeministri dhe të vazhdojmë me punë nëse ka diçka që duhet me trajtu ky vend. Faleminderit, zoti Ahmet Isufi ka fjalën. Faleminderit, kryesues, nderuar kolegë deputet. Projekt ligjet të cilat po përmendën kërkojnë azhuritet për shkak se pikërisht lidhen me rendin dhe ligjin dhe është kërkesë edhe më hershme që këto ligje sa më shpejt të amandamentohen dhe të kalojnë në seancë plenare. Kërkesa e kryeministrit për seancë të jashtëzakonshme pikërisht ka pas këtë motiv dhe duhet kuptuar jo si ndërhyrje, por si një vullnet të mirë të qeverisë që të kalohen sa më shpejt projekt ligje të cilat qeveria veç i ka sjellë në Kuvendin e Republikës Kosovës. Kemi edhe projekt ligje të tjera të cilat po neglizhohen dhe një farë mënyrë faji është i Kuvendit që s'po i kryen në për komisione punët e veta ashtu si duhet dhe të mos ketë nevojë për seanca të jashtëzakonshme. Njëkohësisht Komisioni për Legjislacion i ka kryer obligimet e veta ndaj këtyre projekt ligjeve, janë edhe 3 komisione tjera le të mblidhen në afatin sa më shpejt, le ta kryejnë punën e vet dhe mund t'i aprovojnë. Në fundit, Kosova ka nevojë t'i kryejë obligimet e veta sa më shpejt që është e mundur, e sidomos parlamentin këtë rast të jetë sa më aktiv, në që të mos ankohemi pastaj se s'po na plotëson disa kërkesa të cilat janë para bashkisë ndërkombëtare. Faleminderit. Faleminderit, zoti Bilal Sherifi ka fjalën. Faleminderit, zoti kryesues, nderuar kolegë deputet, qytetarë të nderuar, me që kryesuesja përmendi mbledhjen e kryesisë, më duhet të nënvizoj që unë në mbledhjet e kryesisë dje kam theksuar që duhet më specifike, kërkesat të jetë më specifike dhe ligjet të cilat do duhet sot të shurtohen të emërohen, cilat janë ato ligje, sepse është e paqartë nga definicioni i përgjithshëm ligjet që kanë të bëjnë me agjendën evropiane dhe ju kryesia më keni kundërshtuar se nuk ka nevojë kryeministrin e kërkesën e tij ka drejt ftoj seancë, nuk ka nevojë apo është e mjaftueshme kjo kërkesë siç e ka marrë në mënyrë që të ftohet seanca. Pra, jo që askush nuk ka pas kundërshtime rreth mënyrës rreth përmbajtjes kërkesës për seancë jashtëzakonshme, por kjo le të mbetet në fund s'është aq e rëndësishme. Ajo që desha të them është kjo që nëse shpresoj që nuk do të mëdhërohen ata grupi OJQ-ve me atë emërtimin demokracia në veprim. Kjo seancë i ngjet pak a shumë kësaj demokracisë në veprim ku respektohet strikt procedura, pra është ftu seanca dhe tani nuk mund të më të qthirret edhe pse kemi ditë se nuk do të mbahet. Nuk është dashur për mendimin tim që të vim deri te ky ushtrim, domosdoshmërisht deri te ky ushtrim që të vim këtu për të konstatuar se nuk i kemi pakun e ligjeve për të shqyrtuar sepse janë në komisione. Një gjë e tillë ka mund të bëhet me duke shkëmbyer edhe një letër me kryeministrin, nëse e keni marrë një, keni mund t'ia dërgoni edhe një, edhe kërkoni edhe një letër nga ai që të kërkojë tërheqjen, sepse në marrëveshje me kryeministrin, në komision kemi pas një marrëveshje që
ai të bën tërheqjen e kërkesës për seancë të jashtëzakonshme, në mënyrë që sot dhe nesër të përfundojnë punët në komisione, edhe kështu të ftohet seanca ku ligjet do të mund të kalojnë. Nuk është në rregull dhe nuk ka qenë korrekte, keni mundur si administratë, si kryesi, një komunikim më intenziv me kryeministrin, me qeverinë, edhe kjo sot nuk do të ishim këtu kot për të bërë siç u tha këtu propagandë. Faleminderit. Faleminderit, unë mendoj që edhe kryesia, dhe administrata dhe deputetët nuk janë emergjencë, as në gjendje të jashtëzakonshme të luftës, po as kanë ndaj emergjencë që të rinë kujdestar, sa të vinë letra mazdreke e paradreke për mi shqyrtu, paradreke mi u thonë deputetve, hajdri se ka seancë, mazdreke mi u thonë jo s'pas ka seancë. E dyta, unë thash kom najtë për seancën, sepse ka marrë vendim kryesia dhe edhe ju që jeni këtu ke mirë kuptim të kërkesës kryeministrit dhe të vendimit kryesisë jeni në seancë. Këtë për kuptoj kështu. Edhe ashtu s'pas ka kvorum dhe mund të ndërprejmë seancën. Por s'ka pas kuptim mos me ardhë, sepse i kemi ftu deputetën, e kemi një vendim të kryesisë dhe duhet me marrë në ledhe. Zotë janë në zema e ka fjallë. Faleminderit kryesues. Paka shumë e thatë jo këtë të fundit, që ka mendova të them, Kuvendi i Republikës Kosovës funksionon me dokumente, edhe me shkresa, ne shkresën e kemë për seancët. Edhe prania jonë është mbi bazën e asaj shkrese, ndërsa realisht gjendja çfarë është tregon pasqyrën reale të mos koordinimit institucional, atë që përtheksojmë çdo ditë. Jo vetëm mos koordinimit, por pa përgjegjësisë institucionale, nuk po them pa detyrisë institucionale, sepse ka rregulla, ka procedura dhe ka praktika çfarë ka ndërtuar edhe Kuvendi i Republikës Kosovës në raport me qeverinë dhe ndërtimin e legjislacionit. Andaj kjo pozitë çfarë jemi sot tregon arsyeshmërinë më të madhe pse Kuvendi është jo funksional. Dhe pse kjo mazhorancë e ka krijuar Kuvendin, apo më mirë të them duke u tentuar me instalu një logjik e cila e vën në jo funksion total edhe demokracinë në vend. Unë kisha lutur që i raste të tilla mos të përsëriten, sepse me të vërtetë është precedent i keq, raporti i tillë dhe vënia e deputetëve para një akti të kryer, kur me neve krijohet pasqyra në raport me qytetarët e vendit se shikon në gjendjen në Kuvendin e Republikës së Kosovës çfarë është. Kështu që kjo është përgjegjësi e atyre që kanë thirrë këtë seancë, është pa përgjegjësi e kryesisë që ka lejuar një materje e tillë, pa materje të vihet në seancë plenare, dhe kjo është treguesi i qartë që vendi është në krizë të thellë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Gjithë kemi qenë në ledhje, asnjë grup parlamentar s'ka qenë i papërfaqësuar, përjashto PSD-n që Dardani ka pas një takim tjetër dhe ka dalë më herët. Zonja Albulena Agjive ka pra fjalën në emër të grupit parlamentar. Faleminderit edhe një herë. Po mundohem shpejt vetëm disa çështje. Para është e vërtetë ne kemi qenë dje në mbledhjet kryesisë Kuvendit. Interpretimi nga kryetari i Kuvendit që na ka ardhur që kryeministri ka të drejtë të trasë seancë e zakonshme dhe ne nuk mund ta ndalim, kështu ka qenë pak a shumë, dhe ne si vetvendosje kemi thënë mirë, ne do të jemi aty pavarësisht votës tonë për projekt ligjet. Pra ne jemi këtu, siç po na shihni. Dhe çështja tjetër, kryeministri ka pasur të drejtë që ta thras kryetarin e Kuvendit apo me anë të letrës, t'i kërkoj që këto projekt ligje duhet të përshpejtohen, por jo që ai të bëj kërkesë për seancë e zakonshme. Tjetra, sipas informacioneve që i kam, letra e kryeministrit ka ardhur në Kuvend para orës 4. Dhe këtu ka një problem dhe një konflikt apo mos koordinim të qëllimshëm ndërmjet kryetarit Kuvendit dhe në këtë rast kryeministrit Haradinaj, sepse ne në orën 3:30 më jemi mbledh bashkë me sekretarin e Kuvendit, i kemi kërkuar që kjo seancë të mos mbahet, të njoftohen deputetët e Kuvendit, sepse është talje me neve që të na thrisni kur s'kemi për çka me diskutu. Mirë po, kryetari i Kuvendit ka thënë jo. Prandaj duhet të thënë e vërteta.
pra nuk ka lejuar kryetari i kuvendit për çfarë qëllimi ai e di. Mirë po ka pasur një sistem të disa shefave të grupeve parlamentare gjithësisht përfaqësuesve që të njoftojnë deputetët që seanca e sotme nuk mbahet, edhe tash kur ka pas një kërkesë të kryeministrit për shtyrje, ndonse në komision jemi dakorduar për tërheqje nga kjo seancë. Edhe një herë, qëndrimi vetëvendosës është njësoj dhe në linjë me atë të Komisionit për Legjislacion. Komisioni tashmë i ka shkruar kryesisë për caktim të seancës për trajtim të këtyre projektligjeve në shqyrtim dytë. Në anën tjetër, sipas informacioneve, disa komisione do të mblidhen sot, do të shqyrtojnë raportet, kur t'i kenë gati, kryesia duhet ta afra seancën dhe ne do të jemi këtu. Ju faleminderit. Faleminderit. Zonja Teuta Agjive ka fjalën. Faleminderit nën kryetari i kuvendit. Mas pari faleminderit edhe përshëndetje për partitë opozitare që kanë ardhur sot në seancë të jashtëzakonshme për të çyrtuar një pa materie. Gjithë kjo prezencë, derisa e kanë ditë që nuk ka materie, atëherë pse kanë ardhur sot? Derisa është në faqet kuvendit mbledhja për seancë plenare, qoftë zakonshme apo jashtëzakonshme, deputetët e kanë për obligim me qenë. Mirë po duke ditë bojkotimin që kanë bërë deri sot, në këtë seancë që nuk ka brum, nuk ka materie, me qenë gjithë kjo prezencë vërtet na vjen mirë. Mirë po nuk është obligimi deputetit me ardhë 10 minuta, 15 minuta, Komisioni për Arsim dje deri në ora 17 ka qenë kuvend. Ata që kanë dashur me punu. Por deputeti nuk do të thotë që duhet me ardhë vetëm atëherë kur e ngrit një pa çështje ose pa brum, sa për me thonë diçka. Po, në faqen e kuvendit për secilin qytetar, për secilin deputet, ka qenë njoftimi që sot ka seancë, është fakt. Se a ka ardhur shkresa 15 para 4 apo para 3-ve, me një fjalë është orar zyrtar, edhe qeveria Radinaj nuk punon deri në 4, që zakonisht të tjerat në shtas kanë punuar 2-3 orë, mirë po edhe pas këtij orari punon. Megjithatë ka ardhur në afatin kur orar zyrtar deri në ora 16 shkresa ka ardhur. Vërtet është dashur me pas njoftim deputetët, mirë po hajde po flasim sot, po diskutojmë shumë çështje të tjera, ndoshta dikani ka marrë mallin me ardhmë me diskutu në materie pa materie. Faleminderit, zoti Hoti e ka kërku fjalën. Faleminderit kryesuesi i seancës. Mbledhin qartësoj që grupi parlamentar LDK sot është në seancë në përputhje me qëndrimin tonë si parti, si grup parlamentar që mbështesim marrëveshjen ndërkombëtare dhe agjendën për integrim evropian. Tash është e qartë që seanca nuk ka materie, substanca duhet mbyllet, por ta ketë qartë edhe deputetja e paraforcës dhe gjithë tjerë që për këtë ne jemi sot në seancë. Ne kërkojmë që të ketë një koordinim më të mirë mes koalicionit qeverisës, zyra kryeministrit dhe zyra kryetarit kuvendit janë vetëm 20 metra larg njëri tjetrit, mos si sjellin kështu deputet në këtë situatë pavolitshme kur duhet marrë në seancë dhe nuk ka se çfarë të shqyrtohet në seancë. Unë kërkoj që të koordinoheni pak më mirë. Faleminderit. Faleminderit, unë edhe një për njoftim. Kryesia kuvendit nuk merë urdhna nga komisionat, merë me vesh, as nga deputeteve veçantë, as nga kryeministri, as nga qeveria. Kuvendi është institucioni kush do me respektu më i lartë i shtetit, që ka politikat e veta, ka drejtimin e vetë, ka politikat që kanë bëjnë me miratimin e ligjeve dhe me çështjet që i ka obligim si parlament. Seancën e kemi thirrë si kryesi me kërkesë të kryeministrit të Kosovës dhe jemi në seancë. Konstatoj që seanca nuk ka qenë e përgatitur për të ftyrë, edhe pse është bërë kërkesa, dhe seancën e shpallit të mbyllur, seanca tjetër, qoftë për këtë çështje, qoftë për çështje tjera, mund të thirret prapë edhe nga kryeministri, edhe nga deputet. Kjo seancë është e mbyllur.